Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Sot do ishte dita për të qenë në Seul. Mirë se të gjej, dashur koleg. Verina, mirë se i erdhe kësaj bote me këtu me buzëqeshjen tënde, duket sikur sapo vjen nga plazhi. Hawaii. Ndërkohë vi nga 3 çerekore trafik. Edhe nuk ishte shumë bukur, po e rëndësishme është mbërita. Nuk e di pse asnjëherë nuk marrim parasysh një anë shumë pozitive të trafikut. Është e pamundur të shtypësh njerëj me makinë. E pamundur. Dhe mund të dëgjosh radion. Sepse mungesa e trafikut të bën që shtypësh njerëz. Shiko, edhe ai qëndrimi në vend, ti duhet shohësh si kërcejnë her pas here makinat për të bërë 1 metër. Se marr një vrrull të papar, por për 1 metër duhet të frenojmë prapë dhe ngjajnë kështu si karkaleca. Dhe me zipresin të kalosh mes, si më thënë, kur kalon... Po, kur kalon një këmsor, ngjasi target që duhet ta kapësh. Do të bëj sanduiç me makinën tjetër. Po, kapes të iku, kape, fap. Dhe nuk kam njërë më të mirë, se atë shfrysh gjithë nerva që ke... Këmsorit. Këmsorit. Kur je në makinë, ose ku du një qeni që kalon rrugës, kur je... Kur je një qenë qik më i madhë, dhe je dhe tjo rrugës. Është kjo nevoja për t'ja shfryrë dikuj, është... Njëri që është gabim pa dashje në atë moment, për shembull. Pse duhet të jetë pa dashje për t'i shfryrë? Se ishte një nga këto mëngjese që dëgjoj një njeri që mbërtiste me të madhe, dhe thash, do kem bërë një ato shkelje të patashë që bën njeriu që kalon nga njerëzit me të kuqe në këmbë gjithmonë. Kur mora vesh që nuk e kishte me mua. Thash do ta ketë me ndonjë njerëz ngjitur. Ti sapo bëre një grafit gjithë jetës tënde në atë moment. Jo, un thash çfarë, diçka e kam bërë këtë njeriu që vërtet në pikë të mëngjesit dhe mora vesh që në fakt ai po i fliste o murit o pemës ngjitur me mua. Dhe kuptova që këta që flasin me vete, tani flasin edhe me zë të lartë. Po, që nuk është më me vete. Pra, ishin, po pra, deri para pak një viti, dy vjet është ankohesha që sa shumë janë shtuar. Tani mirë që janë shtuar, po flasin me zë të lartë. Pra, i bezis dhe ata zhurma e madhe e qytetit dhe e trafikut dhe gjithë këtyre gjërave dhe kanë vendosur ta komunikojnë informacionet e tyre me zë shumë të lartë. Interesant. Blerina. Pse përmendë Seulin kur erdha unë? Jo, desha të thoja që ti duket si në Seul është bërë një event që është me piktura. Hera parë që dëgjova për një gjë kaq të bukur, do doja të isha vet atje. Janë mbledhur njerëzit që konsiderohen njerëzit më të qetë të gjithë botës. Po ti pse quhen më të qetë? Jo. Se kanë rrahjet më të avashta të zemrës. Për njerëz që kanë rrahje shumë të avashta të zemrës, shumë ngadalta. Dhe ishin mbledhur për një gar, le të themi. Po, kush kishte shumë vende tat? Ishin ulur të gjithë aty dhe bënin vendi im e parë që ishte diku bosh aty, tash ose u kishte vdekur dikush nga mungesa e rrugës. Ose ishte vërtet vendi. Edhe një rrahje, edhe erriti, arriti, jo. Po më duk shumë e bukur mesazhi, më duk shumë i bukur mesazhi që përcillnin këta njerëz. Pse stresoheni? Pse nguteni? Për ku vraponi kështu? Shiko, edhe dhe kishte fituar njëri që më duket si rritë zemra fare, pra kishte thajë. Rritë një këtu e një atje. Dhe një mas 2 minutash, po kampion bote tjetër. Çfarë kishte fituar? Një shërbim funeral gratis? Më fal, ti do që ti bjerë infarkt, ti rritet, ti shkoj takikardia kur marrë vesh që ka fituar dhe çmim. Ai vjen aty vetëm për një mirënjohje. Dhe Arteni sapo skualifikoi këngën e hapjes, se desha të fisja pak për Gjermaninë, por na skualifikoi. Leni Kravitz, e dashur Blerina, sa kohë ke pa parë atë njerëj? Kështu si personalisht si nuk trup, e kam lakurisht them, sa kohë ke pa parë lakurisht? Jo shumë, sa i del her pas here. Këtë radhë kishte një video, kanë dhënë një video. Po, është një videoklip në të 60-tat, Leni? Videoklipi, ku diun, mua më duket sikur është një 90 vjeç, po mbasësh dhe kaq sa thua ti, dukej si 40 ose 30. Pra. Dhe ishte gjithë videoklipi ishte seksi. Ta ndiqe me sy domun prit, oj jo anzor, jo senzori ako. Nuk i doli ako. Ishte gjithkohon të ndiqe Leni Lakuri që vinte vërtet tak, fshihej mas i perdeje. Thash ku kam çefthi me këtë, domethënë të mirë ato gra. Shiko, sa mendon ti? Që kanë gjumur në për dhomat e hotelit derisa ta kapnin Lakuri, se nuk u kapte, e pashun që duke videoklip që skapi. Sa mendon që e ka Leni Kravitz? Moshën? Jo. Ritmin kardiak. Ah, ritmin, ritmin kardiak, a mund të amas me centimetra ritmin kardiak? E ka shumë të avasht. Mund kishte marrë ndonjë
bëj shaka sepse Lena Kravitz e din gjithë që ka shumë të lartë. Ndërkohë që ne flasim, Arteni hoqi edhe Lena Kravitz nga lista. Arten, a do na lësh pa muzikë fare? Sepse kanë plan të fusin blok reklamash. Mbas të cilit Oram Stein o Lena Kravitz ju pret si të doj Arteni në këtë program. Kush e ka më të lartë ritmin kardiak? Atë vër. Arën, po. Arten. Dhe un hap sfidën publike kur don për atë njerëz i cili do në çdo moment që dëgjon këngën me vesh, nuk do imagjinoj Leni Kravitz nudo. Jo, të jetë në gjendje ta imagjinoj se në ç'pozicion është në këtë videoklip Leni Kravitz. Që si tham është piculak. Ke ndonjë lajm një të qenësishëm? Të qenësishëm asnjë. Kam vetëm këtë lajmin, nuk dija more vesh. Ishte pak për të qeshur dhe pak për të qarë që erdhi David Cameron në Tiranë. Jo, se diga mund. S'ke nga ta dish. Ai aktori i Hollywoodit? Po. Është ai që masi e çoi Britaninë në Brexit Breakfast, nuk e di pse është akoma gjallë. Dhe jo vetëm gjallë, por ka edhe një post të përkohshëm sepse me zgjedhjet e reja besoj që nuk do ketë më postën në qeverinë britanike. David Cameron pritej. Unë e mora vesh që mund të vinte, sepse duke ecur në këmbë, siç të thash, duke bërë makinë në tjetrën, po. Duke baleruar. Po, flipper. Në kuptimin e baletit. Mes makinave, njerëzve, karrocave, skuterave, gjithë të gjërave që popullojnë bulevardin e Tiranës, pash një foto të madhe dikujt që ishte, thash, kush është ky? Shenjë i ri. Tre shenjë ka parë Shqipëria në majtë të universitetit. Që është universiteti. Nën Teresën, pa. Një poster i madh i dikush e mbaj më dhe sot. Para ku diun. Pa. Ilir Metën? Jo. Akoma se kemi parë, akoma se kanë varur tek universiteti posterin e tij. Më kujtohet Jose Mourinho. Po, e vërtet. Kishin bërë një të madh aty. Ky është Shën Mourinho, pra Shën Teresa, Shën Nën Teresa dhe kush është ky i treti? Ishte David Cameron që ja kishte harruar atë fytyrën. Dhe është po mirë, vika vizit duke në Shqipëri, e kishin parë të arsyshme ta lajkatonin dhe në atë pikë, dhe do t'i që biri botës erdi u ullë, ne t'i vedhëm një gjysore dhe iku. Sepse e thirën, e thana se kemi qik një mbledhe qeveri e këtu dhe duhet bish. Po, prandaj e vën me foto. Që të paktën, që të rridhe më shumë se gjysor. Të paktën ta kishim mes nesh dhe munges. Dhe medjet britanike kishin bërë dhe cop-cop, sepse kishin kuptuar të gjune. Ne duhet të kishim mësuar britanikëve që nuk shqetësohesh sepse ministri i jashtëm harxhon ka para 9000 pound taksa paguesve në orë për një vizitë gjysmëorshe në Shqipëri. Pra 4500 pound. Ja ngritur gjithë mediat britanike që thonë jo, i ka vajtur pak më shumë. Ka vajtur 60000 pound, sepse është dhe rruga vajtja ardhi pra gjithë tokë. Gjirot në qiellin e Rinasit e tjerë. Një gjë nuk kuptoj, pse qeveritarëve shqiptar këtë gjë ua paguajnë miqt biznesmen dhe qeveritarëve anglez, britanik ua paguajnë taksa paguesit. Sepse janë njerëz pa njerëz. Ja njëri pa njëri, Lejna. Nuk ka një shok, nuk ka një mik. Nuk ka një dashamir. Ta tanë atë asë njërë, s'ka dorë në gjep njëri se ka vënë. Ka një vëllam, nuk ka. Në gjep popullit, do më thëmë. Dhe ja fusin gjepin, kur thua ti dorë në gjep, popullit britanik. Që pak po a fusim ne në gjep, se dorë në gjep. Po marrim gjithë parat dhe po i bëjmë pis dhe duham dhe ti lajmë, këtej, do më thëmë, parat britanike, poundot. Dhe, është bërë një anketim nga instituti, jo ai që mendon ti, do ta them tani. Sa po më humbe, qoftë nuk është ai që mendoj unë. Jo, Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim në 61 bashki të Shqipërisë. Kolo dhe ka rezultuar që 8/10 shqiptar besojnë se korrupsioni i vogël dhe i madh është shumë i përhapur në Shqipëri. Do të thon 8/10. Kurse ata dy tjerët, pra, dhe këta 8-10, këta 2 që ngelen nga 10-ja, këta besojnë që ekziston babagjyshi vitit 3. Më thënë, 8 mendojnë që ka korrupsion, 2 mendojnë që ka babagjysh për vitit 3. Është shumë e qartë, dhe unë po mendoja që këta të 8 i kanë kapur në Rinas duke ikur nga Shqipëria, domethënë. Jo,
ti duhet mendosh që ka duhet të ketë një përmirësim të ndjeshëm me rreth 20%, sepse e ke parasysh që ka disa kohë që të gjitha këto shërbimet që ne dikur na kërkon rryshfet etj etj tashmë i bën në inteligjencë artificiale, i bën i Albania, i bën operatorët digital, i bën iranianët, kupton? Kështu që nga 10 të 10-tat jemi në 8 të 10-tat dhe besoj që është një sukses i jashtëzakonshëm. Pa tjetër, është thjesht zhvendosur për shveti. Sepse unë jam shumë kurios dhe interesuar të di se si t'ja bëj që, do më thënë, i Elbenja të vidhe të më bëj injekcionin e kalamajeve në spital, për shëmbull. Dhe mos kem nevoj t'i lë 5.000 lekshin, 10.000 lekshin, 2.000 lekshin, sa lijet në t'ila raste. Pro do vi dikush nga i Elbenja dhe t'ja bëj injekcionin dhe unë mos paguaj më infermieret. Po ma zgjidhën dhe këtë me inteligjencë artificiale vi një robot shumë i gjë, kështu vap t'ja nguli fëmijët, vap nga mrapa. Bicikletën. Ku e kam? E harrove? Domethënë i ke dhënë besoj. Po i kam dhënë. Nuk jep më. Një herë, po i dhe një herë i ka dhënë gjithë jetën. A kem plan t'japësh më Vlorë? Po, kam. Ku në cilin segment? Ta them unë se ku. Unë të sfidoj. T'japësh t'japësh bicikletës në rrugën transballkanike në Vlorë. Ka aty që po. Sepse është vendi ku para pak ditësh, thon ku do të ketë një dy javë, një biciklist, si puna jote, paska parakaluar një makinë që sipas tij ishte makinë me civil, po që brenda pas kërcën me policë. Wow. Të cilin isha thënë, "Ku para kalon ky?" E bam me bum. Pra mirë që i detyruar të ruash nga ku diu nga lopët, nga makinat që shtypin, duhet ruash dhe nga policia se të rreh. Pra edhe pse dyshoj që ky si ka dhënë mirë, sepse një biciklist i mirë do ja drejtë te policisë. Po, patjetër. Ja, atëherë un do stërvitem pak. A do ta dëgjosh ti dialogun e interpretuar nga ky djalë para kamerave të studion të një emisioni? E kemi me audio? Të një emisioni që sa them do të. Apo kemi të zbardhur? Jo, e kemi të zbardhur. Hajde. Po un do mundom ta interpretoj. Polici 2 pika. Denoncuesi 2 pika, më fal. Un kam qenë për çepin tim. Kjo është shumë e rëndësishme t'ia tregosh shqiptarëve që ky ishte për çepin e vet, nuk po vraponte me një bicikletë të vjedhur. Po. Nuk po shkonte të vjedhte diçka, ku do nuk po çonte një çantë me 200.000 euro korrupsioni, ishte për çep. Po. Kam pra kaluar thotë dhe kam ecën rrugën time se ku mund të jetë rruga këtij, domethënë atë transballkanik, jam shumë kurioz. Ajo sojotja është e transballkanit. E ndalojnë policët nga që dalin nga kjo makina civil dhe i thonë, pas kanë shtuar dhe gazin, se shumë rëndësishme shtimi i gazit. Dhe i kanë thënë, "Kë ke sharti?" Me jetë. Gjithë po që nga fëmiria, që nga klasa 3 për shkakun që ti mund mbash mend se para klasës 3 njeriu s'mban mend shumë. Ky i ziu denoncusi pas ka thënë, "Unë as kam shar dhe as nuk ju njoh. Kush jeni? Kush jemi ne? Nuk na jeti. Jo, nuk ju njoh, pra ngulmon ky. Dhe që te ngulmi, mu vjen që tani ta rraf." Domethënë. Që nga mënyra si ngul këmb që jo nuk ju njoh, jo nuk kam shar. Ku ti thu joti? Po ishin civil ata. Po s'kishte si të njihte. Me sa duket. Dhe këta i thon, "Okej, do ta marrësh vesh tani." Fap një të hequr rroba civile, fap një të dalë uniforma. Një du të zhvesh si Leni Krevic, edhe bam e bum. Dhe çfarë kanë bërë? Më kanë rrahur një, më kanë dhunuar dy. Më kanë shar nga familja 3, më kanë shar nga motra 4 dhe më kanë shar nga çdo gjë 5. Po shiko, është një parcelete vjetër për vlonjatët, por edhe për arbitrat që shahen në Vlorë, por nuk e di pse ku i ndan vesh domethë familjen dhe motrën. Ose pse policët i kanë ndar vesh gjatë sharrive. Familjen, motrën dhe çdo gjën. Mendoj thjesht që policët kanë dashur ti mësojnë disa sharje, meqense ky sapo u treguaj sinqert do tha që nuk ishte shar kurr në jetën e vet. Besoj që ka qenë ky qëllimi. Është një vërejtje me vend. Është një vërejtje me vend. Kemi kohë edhe për një lajm të vogël, arte një të voskël ndoshta. Këtë kap. 14 sekonda që janë dhjetë. Dhe flas për Silvinjo që ka marrë pasaportë. Jo, prit, do flasim më vonë për këtë. Lajm i zi ky. Një blok reklamash. Peleshi, çdo lajm me Pelesh është një lajm që ti heqësh, si më thënë, atë kapelen. Pas 3 javësh prezantoi makinën e blinduar ushtarake made in Albania. Ç'a thua? Sa vite tashi, për një makinë? Kjo po nuk është për ne këtë mesazh, është për Elon Musk-un. Ke 3 javë të bësh diçka më të madhe se kjo në jetë. Pra ne pas ke bërë një makinë dhe që e kemi bërë këtu Blerina. Një që s'bëjmë dot më i kaçavid. Ne që nuk prodhojmë dot një hudhër.
Edhe hudrat i marrim nga Kina tani, se s'kemi takatas për një hudër, pas kemi bërë një. Po foto ka, një 3D. Ka një foto. Një 3D po, ka. Ka një foto dhe shoh peleshin e gjor. Është përpiqet buzqesh. Jo, të makinës tash, jo të peleshit. A mos ka bërë botox ky? Apo është nga retushimi që i bën foto atje? Dhe është ngjitur kacat e neqe mrapa që i ka kapur gjithë kështu adhurim don dhe gati sikur po përgdhel këtë neqen dhe kjo neqa më thon që gjej ka një makinë e blinduar. Okay. Dhe duan ta çojnë në panajirin e Parisit, mas 3 javësh. Nuk e di, ku po shkon ky vend. Ne do t'i presim këto 3 javë. Ku po shkon ky vend? Ku na prit Rusi, domthonë do të çajmë në mes. Një blok reklamash, mbas blokut reklamave e dashur Blerina. Me çdo na qerasësh. Edhe me mirëkuptimin e po Arten, të lutem. Me DJ Artenit, unë do të sjell një jazzist. Jo, Rammsteinët kemi. Apo ke Rammsteinët? Mirë. Dash ka një Rammstein. Është kënga me cilën përcjellim ne të rinë tanë në luftë, domethënë në spitalet e Gjermanisë. Imagjino sa do të shkonte ajo makina. Ajo makina e blinduar patjetër. Ajo makina e blinduar kësaj këngës. Si nuk ka mundësi ai s'po ja them emrin. Ai diti se kush. Që ti bëj një makinë të mirë, mor, një makinë të mirë që të shkojë të bredh rrugëve të Europës me makinën e vet, mor ti. Me një makinë të blinduar, ushtarake, po të vish edhe si, ku diun, si Gaddafi, pra ti ke gjithë gjërat siç duhet ky njeri. Nuk, Kale. Por inshallah jemi në rrugën e durr që t'i japim të makinën e blinduar. Besoj që po. Ndërkohë që Amerika hedh miliarda në industrinë e mbrojtjes për të testuar prototipe vazhdimisht, për të dështuar vazhdimisht derisa arrin dhe bën një tank ose një makinë blinduar. Ne kemi bërë një të parën. E qëllojmë me të parën. Do të shkojmë të shesim. Oh, më vjen shumë mirë që ministri ka dhe sens humori të theksuar. Por, përveç makinës blinduar të promovuar nga ministri i mbrojtjes, ka ndodhur edhe një ngjarje që është unë mendoj shumë domethënse. Ëh. Ndërkohë gjithë Venezuela po transferohet drejt po emigron drejt Amerikës, dhe është në kufin të Texasit. Brazilianët më në fund po zgjedhin Shqipërinë. Kemi mjeshtrin e kombëtarë, trajnerin kryetrajnerin e kombëtarë, Silvinën, i cili ka vendosur të bëhet shqiptar me letra. Inshallah nuk është se tjetër që ja hoqën, domethënë i dhan një pasaportë diplomatike dhe ja hoqën pastaj kur do rëqen. Shiko, ky lajm ka vlerë sikur hiç mos gjë, vetëm për faktin që ka frymzuar Florencin ton të bëjë një 10-she të lezetshme të rubrikës son 10 gjëra që. Që kësa jave pikërisht mbështetet dhe bazohet në këtë fakt historik. Pra, ne do t'japim 10 ngjashmëri mes Brazilit dhe Lushnjës, meqense Silvinho ka zgjedhur Lushnjën për të ngulur flamurin e tij. Në fakt e ka zgjedhur Lushnja Silvinho, po s'ka gjë. Ashtu është, si është. Edhe ai është bër i ka zgjatur shpatullën kurrizin që t'ia ngul, që t'ia, domethënë, t'ia japin çfarë është qytetari nderit. Dekoratën, po. Vjen ngjashmëri mes Brazilit dhe Lushnjës, të cilat duhet i kenë parasysh gjithë Silvinjot e ardhshëm. Nga një an kemi depilimin e famshëm brazilian. Nga ana tjetër, kemi qethjen lushnjare të deleve. Zemra. Një tjetër ngjashmëri midis Brazilit dhe Lushnjës është ajo që Brazili ka xhunglën e Amazonës, kurse Lushnja ka xhunglën e Mysejqes. Të dy popujt janë të çmendur pas një objekti sferik. Brazilianët mbas topit, lushnjarët mbas shalqirit. Shikon, nuk është komplet, nejse, s'po hym këtyre specifikimeve. Brazili është habitat natyror i jaguarit dhe pumës, Lushnja është habitat natyror i siluetave anonime që ka përcejnë autostradën në terren e natës. Së mos aty të shesh pushimi shoferit, aty mbëhet kasapan. Aty ketra, nuk e di. Nuk mund të ri pa sjell në vëmendje faktin që dialektet e të dy vendeve përdoren për efekt komik nga humoristët shqiptar. Që flasin, ke përsëritur atë që fliste brazileo, pastaj edhe tjetër që fliste lushnjareo. Brazili ka statuën e Krishtit shëlbues, e ke parasysh Salvador Mundin. Lushnja ka rapin e zonjës Bubullim, që unë më thënë drejtën se kam parë në herë dhe vetëm nga kjo 10-she do shkoj ta vizitoj.
terapje kemi derur gjithë nga një lot Blerina, nuk e ti pak e vonuar. Po, nuk e di, nuk e njoh këtë legendën e rapit të zonjës Bubullim. Është si muri i faljeve të Izraelit pak a shumë për dushnjarët. Po. Për shkon aty të zë të qartë. Në rritë Brazili, mos na shko deri në Izrael. Të dy vendet, ajo prit. Brazili ka lagjet e veta me famë, famë keqe do thoja unë, favelat. Lushnja ka spitalin rajonal. Brazili ka plazhin ikon të Copacabanës, Lushnja ka gjirin ikon të Karavastas, ose plazhin e rezervuarit të Kasharit. Të dy vendet janë gjigantë në eksport. Brazili është eksportuesi më i madh i kafes. Lushnja është eksportuesi më i madh i studentëve që kërkojnë qira në Selit. Brazili ka pasur Pelen. Këtë nuk e kuptoj tamam. Pelen e di. Nuk di. Lushnja ka pasur Mario Kempesin. A Mario Kempes është një, këtë një rekord me është një ish Argentinas fitues i një kupe bote në 70 e kusurin, që befas në kohën e art të piramidave, befas e pan pra njërë të lushnjës. Pa një kampion bote me lushnjë, po më duke se ndeti shumë pak, tash nuk kujtohet mirë. Faim që nuk e di, faim që nuk e di. Pra Lushnja ka pasur mundësinë të pa. Të prek me dorë. Pra Silvinho le të themi nuk është i pari personalitet që ka nderin të bëhet qytetar i nderit. Dhe për ta mbyllur, Brazili ka sambën dhe bosanovën, Lushnja ka të famshmen treshe muzikore. Por mund t'i gjejmë dhe rrënjë të tjera muzikore Lushnjës, po duam. Kto ishin 10 gjashmëri mes Brazilit dhe Lushnjës, meqense tashmë të dy këto vende i lidh një emër që është trajneri jonë kombëtar Silvinho. Mirë, kemi pak publicitet, do të kthehemi me një këngë që e kemi në radh. Bukur. Shumë bukur. Shumë bukur. Edhe më bukur. Dhe arxëm një minush duke forë, duke shkëmbyrë bukurira Blerina, sepse kemi vetëm 7 minuta për të lexuar librin që unë kam në dorë. Dhe sa të gjesh faqen. Jo, kam gjetur shumë. Shfaqen. Kam vënë gishtin në faqe. Shoqëria e sfilitur. Si në plagë ke vënë. Ky është një libër për plagën më të madhe shoqërore. Për njeriu që punon i stërmunduar. Shoqëria e sfilitur nga Byung Chul Han, botimet Berg, 850 lekë. E lam javën e kaluar tek kapitulli për ku autori analizon rastin e tregimit të Bartleby të Melville-it. Por nuk po e mbaroj kapitullin Blerin sepse nuk ka kuptim i lexuar fundi i këtij kapitulli, domethënë shkëputur. Po lexoj vetëm fjalitë e fundit të atij kapitulli. Formula e Bartleby-t, I would prefer not to, largohet çdo interpretimi kristologjiko-mesianik. Kjo histori nga Wall Street-i nuk është një histori dekrijimi, por një histori raskapitje. Ankesë dhe akuzë, në të njëjtën kohë, është pastirma me të cilën mbyllet rrëfimi. O Bartleby, o njerëzi. Pra kjo ishte akuzë dhe ankesë dhe akuzë në të njëjtën kohë. Kapitulli i ri titullohet Shoqëria e sfilitur. Në hyrjet e kapitullit citohet Maurice Blanchot, që pas kështë thënë, lodhja ka një zemër të madhe. Shoqëria e arritjeve, si një shoqëri aktive, po shndrohet ngadalë në një shoqëri dopingu. Ndërkohë edhe termi negativ, doping i trurit, tani është zëvendësuar me neuro enhancement, neuro përmirësues. Dopingu bën të mundur arritjen pa ja dalë mbanë. Tani më edhe shkencëtarë serioz argumentojnë se është gati e papërgjegjshme të mos përdoren substancat të tila. Një kirurg që mund të operoj më i fokusuar mendimin e neuropërmirësuesve, do të bënte më pak gabime dhe do të ishte në një gjendje të shpëtonte më shumë jetë. Edhe përdorimi i përgjithshëm i neuropërmirësuesve nuk përbën problem. Thjesht duhet siguruar drejtësia, pra, që ato të vijë në dispozicion të gjithëve. Nëse dopingu do të lejoj edhe në sport, ai do të degeneronte në një garë farmaceutike. Megjithatë, vetëm prohibicioni nuk mund të parandalojë që trupi dhe qenia njerëzore në tërësi të shndrohen në një makinë me performancë që supozohet të funksionojë paqë dhe të maksimizojë arritjet. Dopingu është vetëm pasojë e këtij zhvillimi, në të cilin vetë vitaliteti, që është një fenomen shumë kompleks, reduktohet në funksione jetësore dhe performancë jetike. Ana negative është që shoqëria e arritjeve dhe aktivitetit
po gjeneron lodhje dhe raskapitje të tepruar. Këto gjendje psikologjike janë karakteristike për një botë të varfër në negativitet, dhe që si rrëdhoi dominohet nga një tepric pozitiviteti. Ato nuk janë reaksione imunologjike që presupozojnë një negativitet të tjetrit imunologjik. Përkundrazi, ato shkaktohen nga një tepri pozitiviteti. Ekzagjerimi i rritjes së performancës çon në infarkt të shpirtit. Lodhja e shoqërisë së arritjeve është një lodhje vetmitare që ka një efekt veçues dhe izolues. Është ajo lodhje që Peter Handke e quan lodhje përçarse. Në trajtimin e tij eksperiment mbi lodhjen. Pra e quan lodhje përçarse. Dhe kjo lodhje përçarse e godet njeriu me paaftësi për të parë dhe për të folur. Vetëm egoja e zë plotësisht fushën e shikimit. Nuk mund t'i thosha jam lodhur me ty. As thjesht një lodhur. E cila si një thirrje zakonshme mund të na kishte çliruar nga ferret individuale. Lodhjet të tilla na shkërmbuan aftësinë për të folur, shpirtin. Pra ky është një pjesë citimi nga ky libër i Handkes. Ato janë dhunë sepse shkatrojnë çdo komunitet, çdo bazë të përbashkët, çdo afëri, madje edhe vetë gjuhën. Ai edhe prap citon. Ajo lloj lodhje e dënuar të mbetej pa fjalë, çoi drejt dhunës. Ndoshta kjo dhunë u shpreh vetëm në mënyrën e të parit, që deformon të tjetëri. Lodhjes pa fjalë, pa shikim, përçarse, Handke i vendos përball një lodhje elokuente, shikuese, pajtuese. Si një paksim i egos, lodhja hap një të ndërmjetme, duke liruar derën e egos. Unë jo vetëm që e shoh tjetrin, por jam tjetri, dhe tjetri bëhet edhe unë në të njëjtën kohë. E ndërmjetmja është një hapësirë miqësore si indiferencë, ku askush dhe asgjë nuk sundon, apo është mbizotrues. Teksa egoja zvoglohet, graviteti i qenjes zhvendoset nga egoja në botë. Është lodhja që i beson botës, ndërsa lodhja egos, si lodhje vetmis, është pa botë, është lodhja që shkatron botën. Ajo, pra lodhja, e hap egon, e bën atë të përshkrueshëm për botën. Rikthen dualitetin, i cili shkatron tërësisht në lodhjen e vetmis. Njëri u sheh dhe shihet, prek dhe preket. Dhe këtu pasaj citon prap nga libri. Lodhje në sensin e të bërit i arritshëm dhe si përmbushja e të qenit i prekur dhe të paturit mundësi të prekësh. Kjo bën të mundur qëndrimin. Më pak ego do thot më shumë botë. Lodhja ishte miku im, u ktheva sërish në botë. Ishte një tjetër citim nga libri i Handkes. Me këtë lodhje fundamentale, Handke mbledh të gjitha ato forma të ekzistencës dhe të bashkëekzistencës, të cilat zhduken plotësisht në rrjedhën e absolutizmit të qenit aktiv. Lodhja fundamentale nuk është gjë tjetër veçse një gjendje raskapitje në të cilën njeriu nuk do ta kishte të pamundur të bënte diçka. Ajo portretizohet më tepër si një aftësi e veçantë. Ajo frymëzon. Ajo lë shpirtin të lind. Frymëzimi i lodhjes vlen për të mos bërë. Për duke cituar nga kapitulli të mos bërit. Dhe prapë këtu citon nga libri Oda e Pindarit për njeriun e lodhur në vend të fitimtarit. Unë imagjinoj të lodhur shoqërinë e Pentekostis pasi mori frymën e shenjtë. Frymëzimi i lodhjes thot më pak se çfarë duhet bërë, se sa çfarë mund të lihet pas. Pra lodhja u mundson njerëzve një qetësi të veçantë, një mosbërje të shpenguar. Nuk është një gjendje në cilën të gjitha shqisat do të lodheshi, përkundrazi, në të zgjohet një dukshmëri e veçantë. Handke flet për një lodhje me sy të qartë. Ajo ofron qasje në një lloj vëmendje krejtësisht të ndryshme, qasje në ato forma të gjata dhe të ngadalta që shmangin hipervëmendjen e shkurtër dhe të shpeshtë. Dhe prap citon nga libri, lodhja strukturoi rrëmujën e zakonshme ritmike në dobi të formës, formë arsa mund të shihte syri. Si më thënë e dashur Blerina, kur e lëm veten të lodhemi, ne mund shohim më qartë. Po. Dhe mund shohim më qartë jo celularin, do të thjesht, dhe jo Instagramin.
por lodhja na mundsoka të shohim më qartë botën. Ky është një libër që do të ishte në një farë mënyrë pa blasfemuar bibla e qytetarit të sotëm. Në shoqërinë e arritjeve. Sidomos në shoqëritë arritjeve. Shoqëritë perëndimore. Dhe më pëlqeu shumë kur sidomos momenti kur po fliste për domethënë po fliste edhe për dopingun, që dopingu është një tjetër formë e arritjeve pa ja dal. Pra ti arrin në finish, por nuk është se vetja ki dal, ke shtuar një gjë në trup vetëm për të arritur një finish, për të bërë diçka, domun për të arritur një gjë, të cilën ti nuk arrin dot normalisht, pra ti nuk ja ke dal në fakt. Tjetër punë që me dopingun e të tjera të tjera. Por na përzën në studio sepse vin lajmet pas pak, kështu që duhet të lirojmë mikrofonin, rikthehemi vetëm pas pak. Kjo të merr do të fut brenda aty aty mjeti, që ishte i mjeti i blinduar ushtarak që u bëm ne dhe të çon në Paris. Ekzemplari. Të fut brenda në mune ekzemplar. E të çon në Paris. Ha. Blerina. Mirë që mbaroi. Jepi. Pata mundsinë të vreja një fenomen. Mm-hmm. Ka njerëz që blejnë libra fëmijëve. Po, ka. Sepse ka gjithmonë një dëshirë që ta ketë dhe një libër. Po. Ka një 10 shpata, mund të ketë 30 mitroloza. 4-5 nga këto devices, karri armati, nuk e di se më vjen shqip domethënë nga këto mjetet e blinduara. Tanksa. Tanksa, vash shumë i bukur tanksi. Po le ta ke dhe një libër. E mua më prek përpjekja njerëzve për të bler librin fëmijës. Është se përshëllim në fund kësaj këngës, e shef që shkoka? Po pra. I vetmi problem është që kam kuptuar se shumë njerëz nuk e dinë që librin ti nuk mund t'ia blesh si tanksin. Do mësoj vetë rrugës si përdoret. Pra librin duhet t'ia blesh edhe t'ia lexosh para se 6 muajsh, 3 muajsh, 6 javësh, 3 ditësh apo 2 vjeç. Sepse po nuk pa që libri shfletohet. Edhe lexohet bëde. Po nuk e kuptoj që ai duhet shfletuar dhe ka diçka brenda. Se dyshë të kujtoj që është një stole për të hip dorë. Kutia e Pandorës. Kemi edhe këtë gjën mbi të cilën mbështesun lodrat. Që mos i bëj pis. Ose që ta vër kështu si shtesë për të ulur. Edhe ankohemi pastaj me 100 mijë gjëra që se fëmia kështu e, se fëmia ashtu e, se nuk më le, se ja kam bler aty ka librat, por nuk i hap. Si lexon dreqi. Dhe pastaj vim që fëmia është bërë 20 vjeç dhe nuk di të flasë shqip. Po, dhe ky brez i ri është i tmerrshëm. Ky brez i ri pastaj mos e numërojm kusuret brezit të ri dhe jam shumë i lumtur që jam në një brez me këtë brez. Jo më të pëlqej, 3-4 breza të thon para dhe mbrapa. Në kuadrin e muzikës po themi gati verore Blerina. Ha. Un do doja shumë mm-hmm. edhe me mirëkuptimin këtu të Artenit. Nga regjia të DJ Artenit, të sillë një mos e parajgjoj nga emri Ahmet Fakrunin. Ja. Nga emri mund duket njëri që mund të duket versioni i Leni Krevit, paqëri Lakuri, sepse një Ahmet Fakrudi thua, ç'është ky po? Çfarë videoklipi Lakuriç ka ky? Ahmeti nuk besoj që do rrinte kurr Lakuriç. Po ka edhe ky një këngë që është gjithë kështu, gjithë verë brenda. Po jo verë, një verë kështu që të vjen dhe të merr ngadalë, do të merr thotë, hajde të çoj diku domethënë, që nuk bën shumë vapë, është dhe bukur, po është dhe bregutetit e tjera të tjera. Mm-hmm. Të gjitha këto llave ky thot me dy, ja bladi. E ke dëgjuar sportin e fundit të shejkëve? Jo. Prandaj sikur luaj kjo muzikë në jahtë, ndoshta do ishte jeta më e përballueshme. Siç ndodh në jahtë të dhoshti. Se ka dhe të madh jahtë dhe e... Hapna një sytë. Janë nga to jahtët ku mund tullet një avion i vockël. Si Leni Krevicit. A i... Apo nuk matet me fit jahtë. A i Leni Krevicit nuk ullet do të kërë. Ja, nuk e nëzë jahtë i Arabit. Me qëfar matet jahtë? Po këta Sauditë, këta sheikët Sauditë... jo sa vetëm Sauditë, po gjithë ta që mblidhe në Dubai për qef dhe për party. Pa. Qëfar bëjnë? Mbledhin për shkak thotai të premten do të shplohet. Pa. Me si ja 200 goca nga Shqipëria. Ao, pa nisën një avion nga Shqipëria me 200 prenotime. 200 goca nga Shqipëria për prenotura të gjitha. Edhe po un këtu desha të pyes, mbyllë gojen sepse nuk kemi vajtur akoma te pjesa që të vjen të hapësh gojen do, dhe të mos e mbyllësh. Po, Kola, po, dua. Apo si ishte kjo pyetja? Jo, ose s'ke marrë vesh ndodhëm mrapa. Ah, s'dua pra. Është vetëm ky dhe nja dy shok të tij për shembull, uh-huh. ose mund të jetë vetëm ky, se do të shplot, nuk do as shok. Po. Këto 200 vajzat nga Shqipëria, të gjitha hyje, të gjitha studente, njëra për punë sociale, njëra për psikologji, njëra për arkitekturë, njëra për kodull se çfarë. E pas kam kaluar targetin. Njëra për fizikë, biokimi, kodull, njëra edhe për mësuesi ndoshta. Ëh. Sepse po flas për infermeri. Po.
edhe ndonjë mami mes tyre. Pra, por është shumë rëndësishme që janë të shkolluara, studentë janë të pashkë, të bukura, të gjata, të larta, të rëndë, me gjithë të gjërat e mira. Dhe bëjnë parti të jashtë e këtij. Konferenca shkencore. Quaj si duash. Okej. Okay. Part, rin, han, pin, bëjnë banjë dielli. Ai Adnan do zgjedhë vetëm njërin. Miss. Tashi un pyetja ime për ty është kjo. Kur ai zgjedh njërin, që të kaloj natën me të. Gjitha paguën, pavarësisht se zgjidhet apo nuk zgjidhet. Pra, përveç jahtit, banjës së dielli, edhe paguën. Tani un me pyetja ime është kjo, sepse nuk arri truri im prej mëje. Pa. Gjinisë. Burre. Pa. Gjinisë. Burre. Mashkull. Nuk arrin ta kuptoj nëse është fat i mirë apo fat i keq kur të zgjedh. Pra, ti je lumtur që të zgjodhi? Apo ti je lumtur që nuk të zgjodhi? Nuk di ç'të them. Sepse ndoshta po të zgjodhi, ai thot, po ti qëndre shumë mirë. Pse smartohemi bashkë? Pajt bëmë ja dy fëmijë, ndoshta. Po fat. Ose mund thot për shembull, shikoj kjo poezia Las Gushi që më lexove ti më i vajz e Gjulit të Sis e Universitetit Tiranës. Më preku shumë, do të të marr. Më sinja dy libra të Las Gushi dhe më reciton në këtë jahtë la kur ishnja, si Leri Krevis nja dy muaj rresht. Mund të ndodhe kështu. Pra, në qovë sajtë të zgjedhë, masë është fat. Fat për atë që do dëgjoj poezit. Jo, recituar nga masat hapet një derë fati. Don, okay. Kur thoni, do një fati këto, se këto shite trupin e ose. Por, nga nga tjetër, unë mendoj, me ndje ime për gjyshe e thot, mos val unë do rjetë duke thënë, a i shasme, zgjedhë mu i shasme. Së përndosht, a i mund t'i edhe një sheik të 10 vjeç. Po pra, duhet parë me misha që i varen. Duhet parë materialin. Materiali. Do shta dhe qelbet nga goja, më falë se po e plasim shumë hapur. Jo, po ne po bëjmë një piktur, me qënë se kryeministri nuk pikturon më, që ta dhuroj një piktur si kërë. Kjo është piktura vërtete e Shqipërisë moderne, në fakt. Prostituat e klasë që nuk e quajnë më vetëm prostituta, pra ky është halli i madh i Shqipërisë. Eskortët nuk e quajnë vetëm prostituta. Pavarësisht se në fakt janë një nivel, unë kam më respekt për atë prostitutën e rrugës, që do fshenja tre kalamaj. Duhet patjetër zgjedhësh? Sesa, un kam natyrën e keqe që zgjedh. Un dal gjithmonë në zgjedhje blerina dhe më than, "Haj se ka zgjedhje, do zgjedhësh prostitutën e rrugës apo skotën e luksit." Dhe un mendova gjatë për këto 2025 votore. Dhe un mendova gjatë për këtë votoja, thash, "Votoj këtë gruan e mirë që shitet me 30.000 lek." Se ka tre kalamaj që duhet i ushqej sepse burri rrifte e latë etj. Po, po, po. Është qartë, është qartë. Apo këtë tjetrën që nuk ka kalamaj, po do thjesht do të ketë tre çanta fendi. Dhe prandaj prostituohet. Pra cila është, ne këtë e quajmë prostitutë Fuzendenburg. Këtyre tjera ofrojmë linja ekspres për të çuar drejt Dubajit. Janë dhe të respektuara. Janë dhe e vërtet. Nëse pas nesër ke dhe ministrisë, pastaj gjysmat e kanë për televizionin duke na dhënë mend. Duke ashtur bukuri. Nëse kose si shumë siguri duhet të vinim te fjalori. Aty jam nisur, nuk e di pse ndalova në Dubaj, por më se shumë bukur. A mund të them dhe i fjalit fundit i dashur Arten për para reklamave? Sepse gjithë të muhabet e hava, gjithë të bisedë dhe i në hava. Pra, sepse e dhja që do t'i me diku. Po vdes që t'jem DJ një nga këto. Në Dubaj, pa. Dhe t'lua është atë muzikën të ndetë të ndyrë. Dhe të dhemi shala, dhe dhemi shala në zgjedhë mua sonde. Reklama, mbas reklamave, rikthej me fjallorin e gjorë të Shqipës e sotme. E këshu, poezi pas poezie. Bëjnë e si kur sështë të hënë. Jahtë pas jahti, këngë pas këngë, mbritëm të këfjallori. Demokraci pas demokracie, tur pas turi, dëshuri pas dëshurie. Kemi lënë të gërma të Blerina, edhe pse publiku nuk e di debatin e rëndë që u bëktu në studio. Kur ha fjallori, dhe thash, ati këthejmi bës. Jo, mos u këthe. Vesh, vetëm për para. Jo, pra kur nuk ka mbrapa? Njëri përsërit e vogël se fjallë formimet në bisht janë shumë të bukre. Vetëm për para. Jo. Tek të seja kemi lënë tek cimarteja që e thamë duket. Cimbi nuk e dija di njerëzë për shpitskimi. Po, mos më cimbis, cimbis. Po, nuk kemi vetëm cimbisje në. Kemi edhe cimbalin, që është një vegër muzikore. To cimbalit për kaloj. Kemi edhe cimblën, cimbla, cimblat. Që qënë ka një copë e vogël dhe e hol e një sendi. Cifër, si më thëmë, qik, grinc, bëhet cimbla. Më vjen, përshu, unë të përdoja, po të adia këtë cimblën, dhe përdoja në vënd të qikës. Cimbër në qënë ka edhe një gjethë e vogël në rrës të bimës së duhanit. Ku këthemi dhe këfjala e bukur shqipe fundqe. Fundqe.
Bisku i njom i një degse që sapo ka filluar të rritet, quhet gjashtu cimbël. Ja kam cimblën, do thot i kam rënë erë, e kam diktuar. Ja kam cimblën. Mund të thot edhe kur kam një cimbël me dikë, pra kam një mosmarrveshje apo kam një inat me dikë për shkak një grindje, shishish. Cimbla paska qenë e komplikuar. Edhe fjalë fort. Cimbla është ndër të tjera dhe bimë barishtore me gjethet voglat lëmuar të mbledhur tuf, që rritet në shkëmbit e bregdetit dhe përdoret e zirë si salat. Salat cimblash. Mund të kem grëndë se kam ditur që po haja salat cimblash. Cimbili është një mash për zjarin, për ta që se din. Po, port, është ajo, pa. Po, që edhe një loj dare e vogël dhe me buzë të gjëra, pa ka shumë rëndësi. Cimbili duhet e ketë buzët e gjëra. Por, cimbili, Blerina, që nga dhe një karfic për të mbajtur flokët e mbledhur. Është gjë krajnore? Duket si i thonë anë nga Korça, nga zona e... Nuk ma jep atë krën, atë krah, këtu që është për krahinoret. E mirë. Por ndër të tjera, cimbili që nga dhe piskatore. Kuptimi pest i cimbilit është gëshërës e qatis. Është dhe folje, cimbili pra pickoj me dorë, apo këput, cimbili këput për kërët, cimbilur për kalor këto. Cimbil, a kjo është krajnore, është bodeci, po shtetë bodeci se, e kemi thënë ke bëja bajde majmënd. Apo biz, pra cimbili është edhe biz në rëtë tjera, që është një simbicin vegle, këtë një gjë me majmë, se këtë një. Punoj me cimbil. Cimbisje, cimbil, cimbisur, cimpthi, cimpthi. Cimpthi është ta kapësh dikë pisk, shtrënguar, e zë, cimpthi. Imagjino për shembull dikush që dëshmon në një rast kështu dhune, kështu. Mëzuri cimthi, cimpthi i nderuar gjykatës. I thuhet më i nderuar gjykatës, ata janë gjithë të panderuar, kështu që përdoret më shpreh i nderuar gjykatës këtë vend? Nuk e di. Ndoshta. Cimbur, krahinore. Ah, prap krahinore blerin. O, po prit që nga në zoologji cimbur i thash kanë këpushës. Bravo qoftë. Kësaj krahinës pa emër. Cim ata që kanë lexuar libra me ku diun, me Simbad Marinare, e dinë që cima është litar i trashë për liri ose preteli me cilin lidhin anije në breg. Cim gjithashtu është një tuf lulesh të një bime e cila përbëhet nga një lule e parë dhe nga disa lule të tjera rrotull saj, që dalin më vonë nga një tanë. Sa bukur. Pra në botanik është tuf lulesh ku ka një më të madhe janë ca të tjera të vogla rrotull saj. Kjo na qen kësh cima. Cima në shqip. Pa. Do shkoj tek një, kam një 2-3 lule shitës në lagje, do shkoj t'i provokoj me cimën. Dhe a keni marrë cim? A keni marrë cim sot? Apo, jo, nuk është rrush. Rrushi ndoshta nuk e di, mas e kanë filluar shesin dhe rrush, se tani nga halli ata për 7 mars punojnë kryesisht. Dhe për 14 shkurt. Kështu që mas e kanë filluar dhe ndaj lule shtrydhe e shesin aty të lulet. Lule është në fund lule shtrydhje. Ikim nga cim, nga cima, kemi cingun, a shpreja onomatike as cing as ming, pra pa nxjerr as një z, pa bërë fjalë, pa bërë gojë fare, as gëk, as mëk. Cingale, cingala, është këmbza e një arme. Cingare, cingare Blerina, është zile a këmbore vogël që u varet në qaf baktive, cingarja. Jo, unë mendoja që cingare janë këta njerëz që nuk dinë të thonë cingare dhe i fusin edhe një n. Po, edhe unë ashtu mendoja. Jo, më i bleri jo. Kur dikush flet thotë a ke një cingare, do një këmbor të avari dikujt. Ose një zile. Po. Kuptova. I vari një cingare, më mbeti cingare, pra diçka që më mbeti si barr, ma vara në qaf. Cingaridhe. Po, është. Shumë kemi dëgjuar për të. Po. Po çfarë është? Cingaridhet janë ato copëzat e vogla të dhjamit. Të skuqura fort. Të skuqura mirë. Që mbeten në fund të enës. Dhe sa të shishme që janë. Pasi tretim dhjamin. Pa. Shumë të dëmshme. Zhigël, që u të ndenga vjun dhe thotu zhigël. Po diku thashka dhe cingaridhe, po ne që sa ham këtë nuk ham të kokrë dhjamin. Edhe mund mos e dim që u quhet kërka cingaridhe. Është ndër të tjera, cingaridhe është një pemë e pjekur shumë dhe e rreshkur në deg. U bë cingaridhe. Është një frazë.
dikë që u dobësua shumë apo u tha fare. Cingaris është procesi i bërjes së cingarisë stande, pra, përgoj diçka derisa skuqet fort të thaj. Cingarisem kur un fërgoj veten në zjarr, derisa skuqem fort të thajem. Ose në det. Cingarisje, cingaris, cingarisën, cingarisur, i din të gjitha. Pa. Cing, cingël, u prita them dhe cingën, është një vorb e vogël bakri me një vejgj. Jo më falë, balte, me një vejgj. Po që balte, cing e quen diku, cing për fasule. Dhe, pas më shumë se 4 muajsh, ku çdo e hën, sikur se çdo ditë tjetër e javës në radio pasohej emisioni ynë, pra sot nuk është e hën, pasohej nga Big Brother Radio me shpalljen e fituese së këtij edicioni. U shpall fituese? U shpall fituese, ta them pastaj. Nuk ka më arsye që ky program të vazhdojë të ekzistojë, kështu që rikthehet Lancho me Albana Ruçi. Dhe unë me atë ignorancën time e lidha rikthimin e Albanës në studio me faktin që çok për ne, theti. Jo, jo, se po lexoja një lajm që turistët kosovarë nuk vinë më në Shqipëri që kur liberalizohen vizat. Po ma po na mbushin me gjermanë dhe norvegjez. E thash, ja. Norvegjezë dhe gjermanë dhe edhe Albana në studio. Bashkë me grupe turistëve gjermanë. Këtë përfesoja unë nga këta dhe? Këta të veriut. Më shumë si holandezë është Albana. Nga mendja e hapur tua. Edhe nga stili Albana. Tani do të tregosh publikut pse ka ardhur e shqyer sot në radio, kush të ka kafshuar, pse pantallonet tua janë cop cop. Isha shumë vonë, edhe duke vrapuar u bëra dhe më vonë, duke rrëzuar më erdhën dhe disa qen nga pas, edhe kjo është gjendja aktuale për të kapur transmetimin. Ej, nuk keni pak vapi u këtu? E pra, un po e thoja, po thash mos jam afshe. O zemër. Ti gjithmonë e nxet. Unë që s'ndej vap, se pas kam një stres, po pse jo me afshe si gjithë tjerët. Si gjithë shoqet dhe unë. Kola, I love you. E disa më kishte munguar të isha për, po gjithmonë. E dashuroj, sidomos ironia dhe sarkazma juaj. Nuk e di. Me si të kemi pritur tani? Më jep goosebumps. Brenda, e di që unë rrija me kokën nga dera gjithmonë. E di që dhe ty të ka munguar Albana. Po. Un po e shoh pak ndryshe. Kam bërë hundën prapë. Do bëja të fshehtun gjithë ky investim ku? Me zërin Lola ato lek. A ke siguruar? Ka një profil. A ke siguruar në kompani sigurimi? Jo, kam siguruar diçka tjetër. Portofolin. Ai është gjithmonë i ngurtë. Kur gatshëm për t'u hapur, megjithatë. Kolo, ti si po të shkon karriera, Kolo, se me të njëjtën pa... hund që kam qenë, nuk po mbledh dot tek ta bëj dhomë. Po nuk ke nevojë të ndryshosh pak luhatin, e di sa më ka ndryshuar mua pasje. E kam më të holl. Mund të them një gjë shumë bukur për Kolon? Apo. Jo, për hundën e Kolos, nuk kam ç'të them, e ka mirë. E ka ca njerëz që janë me fat. Coloreto është apo ka përfunduar xhirimet e filmit të tij të dytë. Autor. Le të themi, po e quaj kështu se nuk është filmi yt i dytë në total, po si regjisor bashkë regjisor është filmi yt. I dytë është shumë interesant sepse historia është një nga ato ngjarjet traumatike tona. A mund ta themi më kolos se ti e ke thënë janë tërmeti. Çfarë di thuaj të gjitha? Okay. Tërmeti do jetë sa. Vetëm mos a bëre reklam këtu. Po e kemi parë në story sar. Bashkë me Poin, po. Kështu që Kolon këto javët e fundit e kanë pasur pak kështu si në mungesë, si prezencë, po them. Tanë jam rikthyer sikurse edhe ti. Është rikthyer më ndërri shpirtërisht. Dhe gjithmonë me gjëra bikë Kolona na bëhet shumë shefi. Cili ka qen, ka patur ndonjë moment shumë të sikletshëm gjatë xhirimeve? Xhirimet tona kanë qenë nga fillimi deri në fund vetëm të sikletshme. Sepse kemi xhiruar në kushte si Leni Krevit. U përpoqëm. U përpoqëm, bëm maksimumin, po ishim shumë burra aty domethënë. Dhe... Po pse ju e kusta? Dhe mund të shkaktonim eksod në mas. Por kishim skena me mbytje, me përmbytje, me gjëra, kështu që gjëra shumë të vështira për të bërë në filma me buxhet të madh. Ky film joni ishte me një buxhet modest, kështu që a ok, u the se sa u lumturova kur i them me buxhet të madh, se na duhet të ndajmë humorin tani, se po çeshtim ti na the direkt atë. U bëm serioz tani, çeshtim pak.
skena që kemi xhiruar kërkonin buxhet të madh. Pra filma me buxhet të madh dhe prapë kanë vështirë ti bëjnë. Ti bëjnë këto skena. Ne me buxhet të vogël u detyruam ti bënim. Pra buxheti i vogël, siklet i madh. Buxheti i madh, siklet pak më i vogël, ëh? Po dëgjoj. Mund të thuhet ashtu. Kohë të vështira. Kohë të vështira nxjerrin burra shumë të fortë ose njerëz shumë të fortë për duata që to quaj burra. Ke folur shumë bukur. Ndërsa kohë të mira nxjerrin burra të dobët. Po, luqër, nxjerrin luqër. Arteni kërkon me ngut që ne të shprëngulim atë. I kam për të rikthyer të hënën që vjen.